Banka e Shqipërisë ka dorëzuar aplikimin për të bërë pjesë e zonës gjeografike SEPA. Antarësimi në të do t'ju mundësoj qytetarëve, por edhe bizneseve shqiptare, më shumë lehtësi në sistemin e pagesave të bashkimit evropian. Shqipëria ka dorëzuar aplikimin për të antarësuar në iniciativën e bashkimit evropian SEPA që siguron për qytetarët dhe bizneset shqiptare më shumë lehtësi në sistemin e pagesave ndërkufitare në monedhën e përbashkët. Kërkesa për të bërë pjesë e zonës gjeografike të skemave të pagesave është firmosur nga guvernatori përgjithshëm i Bankës së Shqipërisë Gent Seiko, që e cilëson një ditë historike për sistemin bankar të vendit dhe për të gjithë qytetarët. Nëpërmjet pjesëmarrjes në SEPA, bizneset dhe qytetarët e vendeve të bashkimit evropian kryen transferta me një kosto më të ullët dhe me një shpejtësi kohore më të madhe. Pjesëmarrja në SEPA vlerësohet se do të ketë një kontribut domethënës në sektor strategjik, siç është turizmi dhe në rritjen e flukseve të lidhura me investimet e huaja direkte. Bizneset dhe qytetarët shqiptarë do të fitojnë qindra milion euro, sigurisht, nga komisionet dhe përmjet transfertave më të shpejta dhe me kosto më të lira do të përfitojnë të gjithë agentët turistik dhe vizitorët dhe turistët, por gjithashtu dhe investimet e huaja direkte do të përfitojnë. Shqipëria është vendi parë në rajon i cili i dërgon aplikimin formal për të pranuar në zonën gjeografike SEPA.